Vëmëro do pëmëne ka ofruar tre data të mundshme për mbajtje në zgjedhjeve lokale. Antonio Miloshovski sot në konferencë për shtyp tha se partia e tyre vlerëson se më mirë është që të mbajnë sa më shpet zgjedhje lokale, edhe atë ka hmesi i korikut. Dokol ku parlamentarën të mnozinstë, ne e spremnu za brzi lokalni izbori vojulli, Nëse shumica parlamentare nuk është e gachme për zjedhjet të shpejta në kori, ka tërë termini dyti pranuesh më 17 ose 24 shtator. Nëse shumica parlamentare, LSDM, BDI Besa dhe Alianca për Shqiptarët nuk janë të gachme për zjedhje lokale në shtator, ata herë propozojmë që zjedhje të mbajnë më 15 të torë, ka thënë Miloshovski. Si pas ti qëto të entim për të anulluar edhe më shumë zjedhjet lokale dhe të blokohet mandati i komunave, do të konsiderohet si i kje nga zjedhjet.